Po nesër ti, për shembull, lere hapur aty kot, në një cep. Ore po, s'bëhet fjalë. Se follow ti bëm, ne, kështu që çuna bëni si follow djalit tezës gjithë. I va vazhdojmë i bëjmë follow të çojmë 2K. Po. Edhe ta Gjithë kemi follow se adresën do ta tjetër ketë gati. babaqa. Adresa është që do futem unë aty në live. Me këtë adres do rri babalja çuna, me këtë adres do Tek rri djali tezës babalja. jam unë në live, dhe djali tezës. Në momentin që babalja do soset në Peqin, se për momentin është në Berlin, në momentin që soset në Peqin do jetë me këtë adres. Djali i tezës, nuk do njihet më me emrin Fabio, babalja, do jetë jemi djali në i dritare, tezës. jemi në dritare çuna brogo sa kë. Edhe ka mundësi kur të jetë në Peqin do rri Jo, vetëm me o, foto. Çek. Jo, çek, po e kam mbyllur për ca kohë zemër. Kështu që kjo është arsyeja që ta kuptoni. Do Po bëre hyj si live, bëre blok po, është. do hyj live, Po nga tajpi, Peqini. s'kam bërë blok o vllai, ça blok o vlla, se s'është adresa më or plak. Na Ky është Peqini njeri, do është njeri, ky është njeri vllai që ky kur i shkruan femrën për vati thot direkt, nuk i thot sa e bukur që je, po i thot të hëngsha pidhin. Do në levo. Përshëndetje, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, si ka ndodhur? Po si jeni, o, ja ta bëj un follow këtë. Jo, lere mos e bëj, lere. E bëra, edhe ty të bëra, babale. I ke shkruar me Bravo. gocave të hëngsha pidhin? Jo, nuk i kam shkruar babale, po kam halle o babale, probleme. E, mirë, vëlla, se dhe unë kam ca halle me thënë drejtën, ka ikur piçke e mendjes. Në momentin që babalja do jetë në Peqin, çuna ta dini, do hyj 3-4 orë maksimumi në ditë, do rri me foto dhe do ndryshoj zërin, që ta dini. Se E, mos tani thoni, me- po jo, po pse s'na thatë. Se mos prisni të dali babalja nga Peqini me kështu me fytyrë, ori, ua ua ngrenët. Nisa, Që ta dini shumë mirë, për të hyrë do hyj, por gjithsesi të shikojmë, ngelet për të parë. Po çuna, se na hoqët trurin. Janë lajme fake. U kam thënë mos shikoni lajme shumë, po ju s'besoni. Janë la fake news. Ja ku është babalja. Babalja është ku kam qenë. Janë thjesht lajme fake. U kam thënë mos besoni lajmet. Ju prapë lajmi e kam parë në lajme. Çka ke parë ti në lajme? Pash në televizor Qa ke që e ka parë? çuar në Peqin. Çka keni parë ju? Çka keni parë në lajme ju? Mos ja qirëpt. Nuk e qirëpt, jo. Thjesht ndrova pozicionin. E merë që të thoshit juve. Ja ku jam, a jam këtu pra ku kam qenë. Urdhë, përshëndetje. Ja, la Shqiponja. Po tani more, jeta e Kur ju shqepe, them, u kam thënë 500 herë, o çuna. Mos besoni në për lajme. Qa nxjerrin ata motrëqirat në për lajme, se janë motrëqira, janë pidhëropsha. Me ngjyra. Adresën e kam mbyllur vetë, unë se e di që do ma mbyllshin ata dhe e mbylla vetë, që mos ma mbyllin, e le ta leja një javë mbyllur e ha prap. Futem këtena kjo. Prandaj bëjni follow djali tezes, është adresa e hello hello, është adresa që do hyj te Zaku, bëni të gjithë follow. Ka nxjerr vllai i madh. O Iliana, Ka bërë gulek, po çfarë lidhje ka çka kanë bërë o shok? Urio, E rëndësishme është që ta kuptoni. Tani po jepte Top Channel që janë Shqipëri thot. Po jo më zemra se janë lajme fake o çuna. Janë muhabete karin pidh kod pa lidhje. Kuptoni apo s'kuptoni? Janë muhabete karin pidh. Kur kam thënë, unë kisha Po 2 vjet, adresë e re çuna follow të gjithë. unë kisha 2 vjet në burg. Ata thoshin kapet filan fisteku, 2 vjet në burgun. Që ja motër kur përdora pa lajme thash, o vlla, thash, mu më keni kapi herë. Unë i kapur isha. E bre, qa Shqipëria e qiropën e ikin Shqipëria, seriozisht e keni ju? Qa për Shqipëri unë? Bëni follow çuna, follow, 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 gjithë follow, gjithë follow, gjithë follow, gjithë follow, gjithë typing. follow, çuna dhe goca, të gjithë follow, bëni të gjithë follow. Janë adresa që është adresa që do hyj babalja në rast Idhin gjyq rreziku. qira. Po çfarë gjyqi ti edhe që vlla se bëjnë bëj budallë budalliqe, çfarë nuk thon aty o vlla. Pse nuk dalin ta motreqirat ku bëjmë GoFundMe një ndihmojmë njerëz, ne kanë ndihmuar njerëz një tjetër, po dalin aty jo vras, jo kari, jo pidh, na kanë çka kari. Ke kena vra ne, qifsha motrat në pidh, ke kena vra. Haj Maria faqe kura bie. Je vi për bale, o hurdra. Është vendos me të kthy. Po, ore, se vendosin ata, shoku, e vendos unë, o qoku. Po s'desha unë, s'ka pjellë motra me më çu më poshtë. E di ti apo jo? Që që kanë vendos. Që që vendos ka shumë. E bëjnë për klikime këta televizioneve. Që se unë them, që se unë se firmën aty, them më s'du me ik, më rrujnë në bolet, jo më çojnë dot. Mirë po, po që të bëjmë poshtë nëse s'gjigeti? Po i i vëllezër mirë jam këtu. Ky mandi do të hyjë në live, ç'a t'i bëjmë? Ta hyj, ta të fusim lart e jo. Po fute. Djali i tezës i bëni follow një herë djalit të tezës. Sa shpejt hanë njerëzit. Po hanë njerëzit shohin lajme, do shoku. Shohin lajme. Besojnë. E kupton? Besojnë televizionin, televizionin lajme, do kam thënë 500 herë që mos dëgjoni lajme, do shoku. Ju prap. Mos dëgjoni lajme, dëgjoni shokun tat. Se s'u rreju më rob shtëpie. Jo kshu, jo ashu, jo kari, jo pidhi. As kena vra, as kena prej njeri. Janë motreqira, o shok. Respekt, e mi mbrëma çuna. Ore Mandi. O Lali, si u kam? Qa bremi? Të ka ngel video pauzë, Mandi. Jo, s'më ka ngel pauzë. Respekt. Tani po. Respekt. Përshëndetje i nderuar. Babale Mandi. Si u kam? Respekt Mandi Babal. Si ja kaloni? Mirë, si kalove. Mirë, si kalove. Mirë, respekt. Qa bërë? Qa bërë, si kalove? Ini mirini? Mirë, ha bukë e fli gjumë. Ha gjumë e fli bukë. Po. Ore, ishe gjë në punë sot të ti? Kam dhe deri në orën 6 e 37. E 37 u vesh, ka në punë, punova, erdha, u lava, shplava dhe u futa, kam ndonjë live deri tani. Prit, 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 juve, prit, juve, Po ti, prit, juve. e, po ti, Lala. po ti ishe, po ti ishe live gjë në, gjë në mëngjes o në, në orën 4, 5 o. E ore, e kam mbyllur në orën 6 e 37 jam veshur po në punë babi. Ore, një sekond, në momentin që hyre live me ne, nuk e mbylle me ati? Jo, Pse ke njëri, ti live, ti live ke qenë shoku. po Ore, live ka po të them ore. Po ti live Po po ti ti dhe- po ti u fute me mund 2 të natës në live, po pse ke një koti? Ka qenë deri në orën 7 pa 20 në mëngjes ai live, o vlla, nuk ka dalë fare nga live ore ti ore. Nuk kam dalë ore papare, kam ndonjë deri në orën 6 e 37 e zhveshu vllai, u kam tërëson dhe dhe shikutve vlla, u vesha vllai po në punë respekt e iku vllai. Ika në punë, u futa çik në orën 12 deri në orën 12 e gjysmë sa kisha kohën e pushimit, edhe pastaj erdha u lava, u shplava, u futa tani. Ashtu. Ore, po nuk i paguaj, nuk i paguajmë orët ekstra ne kështu, ore, ne e lam të hysh vetëm në darkë, ato orë paguhen. Po mirë, ajo është për pjesën time, pastaj çfarë është me juve, është me juve. Ah, okay, në rregull, ashtu hyn për të kapur kështu followers aty. Po, ti ku e ke problemin? Okej. Jo, në thjesht ta di valla se mo na kërkon rritje rroge. Ti e? Mos na kërkon rritje rroge në fund të muajit, do prandaj po them. Unë kam bërë një, unë kam bërë një marrëveshje me ty, besoj se do i mbetemi asaj që thamë, apo jo? Po po, kur të vi data që të plotësohesh muajin, do flasim telefon, do të dërgoj lekët. Të ruajt Zoti. Rri i qetë vetëm do vesh TikTok çdo ditë. Në rregull. Po vetëm mos bëj sherr me njeri, ora, aman. Mos bëj sherr, unë di unë kam thash, sepse më the edhe dje që ke dhe pozitive, ke dhe negative, mandi do u përballesh dot, çfarë nuk kam dëgjuar dhe çfarë të mira dhe kam marrë. Sot. E kupton? Se këtu ça nuk thonë, ore, se këtu të shajnë, të respektojnë, i bëjnë gjitha këtu. Po ça thot vllai, çfarë nuk kam dëgjuar dhe çfarë edhe kam marrë, thash. Po, po, e drejtë, e drejtë. Kemi në njësi ke qenë. Mirë, qetësi, më mirë do, më mirë do E bë. pa gjumë, erdha u lava, u shplava, mora që këtu, u pastrova njërë tjetrën, asgjë s'ka futur gojë një fanta, një gjë kështu, një dy cigare bar, edhe prit e prit, një shok më dërgoi tani në Messenger, më tha mua, Foto se u fut, u futën ata shokët e tu, tha. Bravo, bravo. I ke pirë cigare bari.